A s'më rruhet mu për policinë fare, hajde shife, është e paqartë vota, 10 vota tjera në tërët policinë. Po mu për presion me policinë ti. Vjedhi vota, hajduto. Nuk është herë e parë, gjithë ato vota më keni vjedhë deri tani. 4, 5, 4, 2, 4, 5, në të gjitha kutitë e votimit. Zotëri mos u tallni me votat e qytetarëve. Sepse kemi, kemi ditë e natë që rrimë këtu. Hajde shife si e ka shpreh vullnetin. Hajde shife. Hajde shife si ka shpreh vullnetin qytetari. Me padrejtë të heq votat ti. Nuk je i pari. Nuk është vota e parë. Ju m'i kini heq votat nga 4, 5, çdo sekundë. Tu ka edhe s'lini me fut edhe vëzhgues, 4 vëzhgues kam fut. Turp keni. Turp keni, do t'i marr të gjitha videot një për një, do t'i çoj në SPAK, do t'i gjej çdo votë që ma keni marrë ju. Ku është shpreh vullneti tu? Për tjerë të shprehet për mu shprehka. Turp kesh i mirë. Turp. Shumë keq që bën. Nuk do të bëj thjesht, thjesht i drejtë të gjithë zotëri. Nuk kërkoj asnjë lloj benefiti. I drejtë, hajde ta shohim. Ja t'jua tregoj votën që medias. Thjesht i drejtë me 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 çdo gjë thjesht i drejtë. Hajde ta hapim votën, djere votën ta rivlerësojmë ndonjëherë. Talleni, ja vota. Urdhëro se si tallen ta.